Përshëndetje të dashur nxënës. Shpresoj që të jeni mirë, më shëndet dhe jeni bërë gati për orën e matematikes. Bashkë me ju, sot do të jem unë mësuesja jehon. Në lëndën e matematikës sot do të mësojmë mbledhja numra dyshifror me kalim të 10-shës, faqe 8. Gjegjeza për ju sot është: koka si pjepër, sa plepi qafa, këmbët si shtylla. Kjo është? Kush është kjo? Mendoni pak dhe thoni përgjigje me z. Ju lumt, është pikërisht gjirafa. Çka duhet të kesh afër vetes? Duhet të keni librin e matematikës, fletorën, lapsin, gomën dhe dezinfektuesin. Mbledhja numra dyshifror me kalim të 10-shës. Po shohim tek shembulli i parë, kem numrin 54 plus 37. 54 është mbledhori i parë, 37 është mbledhori i dytë. Numri 37 do të ndahet në një 10-shë të plot dhe një numër një shifror. Si mund të zbërthejmë numrin 37? E zbërthejmë 30 plus 7, ju lumë. Pas ta një mbledhim, 54 plus 30 që bëjnë 84, ju lumë. 84 plus 7, 91, ju lumë. E kemë 54 plus 30 plus 7, pra bëjnë 91. 54 plus 37, pra zgjidhja përfundimtare është 91. Ju lumt. Vazhdo 28 plus 65. 28 është mbledhori i parë. 65 është mbledhori i dytë. 65-shi duhet të zbërthejt në 10-shë të plot dhe në numër një shifror. Si mund të zbërthejmë? 60 plus 5, ju lumë. Pastaj e mbledhim 28 plus 60 që bëjnë 88. 88 plus 5 që bëjnë 93. Sqarem për ju, 28 plus 60 plus 5, pra mbledhori parë ishte 28. 60 është 10-shja e plot, ndërsa 5 është numri një shifror. Duhet që të mbledhim këta 3 mbledhor dhe përsëri fitojmë rezultatin në 13. Pastaj, mbledhorin e parë e kemi 28 plus 10-shën e plot e kemi bashkuar përsëri me numrin një shifror, në çrast kemi fituar numrin 65. Kur i mbledhim këta 2 mbledhor, fitojmë përsëri shumën 93. Ju lumt. Vazhdojmë tek detyra radhës. E kemi 36 plus 40 plus 8. 36 mbledhori i parë është numër dyshifror. 40-shi është 10-shi e plot dhe është numër dyshifror. 8-shi është mbledhori i tretë dhe është numër një shifror. Si mund të mbledhim këta 3 mbledhor të gjejmë shumën në mënyrën më të lehtë? Ne e dimë që mënyra më e lehtë për të njësuar shumën është 36 plus 48. Pra, 10-shja e plot është bashkuar me numrin një shifror dhe është fituar rezultati 84. Mënyra dytë është 76 plus 8. Pra, numra dyshifror i kemi bashkuar. 36 dhe 40 që bëjnë 78. I kemi shtuar vlerën 8 dhe kemi fituar 84. Ju lumt. Vazhdojmë. 34 plus 50 plus 7. 34 mbledhori i parë është numër dyshifror. 50 mbledhori i dytë është numër dyshifror. 7 mbledhori i tretë është numër një shifror. Si mund të mbledhim këta mbledhor dhe të gjejmë rezultatin? Fillimisht mund që të bashkojmë 34 plus 57. Pra, 10-shja e plot bashkohet me 1-shën. Në çrast fitojmë rezultatin 57. 34 plus 57 barazim me 91. Pastaj, mënyra dytë është të bashkojmë 10-shat. 34 plus 50 plus numri një shifror që na jep rezultatin 91. Ju lumt. Pra, 34 plus 50 plus 7 bëjnë 91. Vazhdojmë. 56 plus 20 plus 6. 56 mbledhori i parë numër dyshifror. Mbledhori i dytë 10-shë e plot
është numër 2 shifror dhe mbledhori i tretë është numër 1 shifror. Si mund të mbledhim këta? Fillimisht është mbledhori i parë, 56 plus 10 shija plot bashkohet me njëshën. Fitoj numrin 26. Pastaj 56 plus 26 fitojmë shumën 82. Në vazhdim i mbledhim numra 2 shifror, 76 plus. I shtojmë vlerën e numrit 1 shifror 6 dhe fitojmë rezultatin 82. Pra, 56 plus 20 plus 6 bëjnë 82, ju lumt. Vazhdojmë. 48 plus 30 plus 9. Fillimisht e shënojmë mbledhorin e parë 48. Plus 10 shënë plot 30 e bashkojmë me numrin 9 dhe fitojmë numrin 39. 48 plus 39 bëjnë 87. 78 kemi fituar nga bashkimi i 10 shëve. 48 dhe 30 plus 9 që bëjnë 87. Pra, 48 plus 30 plus 9 bëjnë 87. E kemë pastaj 25 plus 40 plus 9. Në mbledhori parë është 25 plus. Bashkojmë 10 shën e plot me numrin 1 shifror 49. 25 plus 49 bëjnë 74. Pastaj i bashkojmë numra 2 shifror 25 dhe 40. Që fitojmë numrin 65. 65 plus 9 bëjnë 74, pra 25 plus 40 plus 9 bëjnë 74. Në vazhdim e kemi numrin 39, më falni, plus 50 plus 7. Fillimisht e shënojmë 39 plus, bashkojmë 10 shën e plot me numrin 1 shifror, pra fitojmë numrin 57. 39 plus 57 bëjnë 96. Pastaj i bashkojmë numra 2 shifror. 39 plus 50 që bëjnë 89. I shtojmë vlerën 7 dhe fitojmë numrin 96. Pra, 39 plus 50 plus 7 bëjnë 96. Ju lumë. Vazhdojmë. 47 plus 20 plus 8. Fillimisht e shënojmë 47 plus 28 barazim e 75. 67 plus 8 barazim e 75. 47 plus 20 plus 8 bëjnë 75. Ju lumt. Vazhdojmë. 57 plus 30 plus 7. Kemi dy mënyra për të zgjedhur përsëri edhe këtë detyrë. 57 është në mbledhori i parë, 2 shifror, plus 30 dhe 7, i bashkojmë 10 shën e plot me numrin 1 shifror, në që rast fitojmë numrin 37. I mbledhim 57 plus 37, fitojmë shumë 94. Pastaj i bashkojmë numra 2 shifror, 57 plus 30 që bëjnë 87, plus numrin 1 shifror, 7 që bëjnë 94. Pra, 57 plus 30 plus 7 bëjnë 94. Ju lumt. Vazhdojmë të kushtrimi radhës, njëshojmë shumën dhe vjezojmë rezultatin. Posa të gjejmë shumën, të rubrikat me ngjyrë të verdh, do që të bimë vizë rezultatit. E kemë 35 plus 49 që bëjnë 84. Ju lumt. E gjejmë numrin 84 dhe i bimë vizë. Kemë pastaj 27 plus 15. Për sëri të dy mbledhorët i kemi numra 2 shifror. I mbledhim, gjejmë rezultatin 42. Ku është rezultati 42? Të rubrikat me ngjyrë të verdh i bijen vizë. Vazhdojmë. 42 plus 19 që bëjnë 61. Vazhdojmë në të njëjtën mënyrë duke i rënë vizë. 66 plus 27, 93. 59 plus 36, 95. 29 plus 46, 75. 49 plus 27, 76. 45 plus 29, 74. Ju lumt. Vazhdojmë të kushtrimi numër 3. Të njësojmë shumën në shtyllë.
I kemi fillimisht mbledhorët 49 plus 27. 9 plus 7 bëjnë 16. 6 duhet të shënojmë, 1 të mbajmë në mend. Kalojmë tek 10-shet. 4 plus 2 bëjnë 6. Plus 1 që kemi për të mbajtur në mend bëjnë 7. Pra, 49 plus 27 bëjnë 76. Ju lumt. Vazhdojmë tek detyra radhës 38 plus 54. 8 plus 4 bëjnë 12. 2 shkruajmë, 1 e mbajmë në mend. 3 plus 5, 8, e 1 në mend bëjnë 9. Pra, 38 plus 54 bëjnë 92. Vazhdojmë. 64 plus 27. Mbledhim fillimisht njëshat. 4 plus 7 bëjnë 11. Ju lumt. 1 e 1 në mend. 6 plus 2, 8. E 1 në mend, 9. Pra, 64 plus 27 bëjnë 91. Ju lumt. Vazhdojmë. 46 plus 45. 6 plus 5 janë njëshe dhe i mbledhim fillimisht. 6 plus 5 bëjnë 11. 1 shkruajmë, 1 mbajmë në mend. 4 plus 4, 8, e 1 në mend, 9. Pra, 46 plus 45 bëjnë 91. Vazhdojmë të këtyra radhës. 69 plus 26. Fillimisht i mbledhim njëshet. Njëshe kemë numrin 9 dhe numrin 6. 9 plus 6 bëjnë 15. 5 e shkruajmë, 1 e mbajmë në mend. 6 plus 2, 8, e 1 në mend, 9. Pra, 69 plus 26 bëjnë 95. Në vazhdim e kemë numrin. 58 plus 38. Fillimisht i mbledhim njëshe. Njëshet i kemë numrin 8 dhe 8. Pra, 8 plus 8 bëjnë 16. 6 e shkruajmë, 1 e mbajmë në mend. 5 plus 3 bëjnë 8, e 1 në mend bëjnë 9. Pra, 58 plus 38 bëjnë 96. Të dashëm dhënës, shpresoj që keni kaluar mirë orën e matematikës. Detyrë në shtëpi keni ushtrimi numër 4 për të zgjidhur në libër dhe në fletore. Detyra të dërgohen në mënyrë elektronike të mësuesja klasës. Shëndet dhe suksese për të gjithë. Miru takofshim!